Të nderuar dhe të respektuar vëllezër besimtar, është e vërtetë se libri vetëm me leximin e së cilit adhurohet Zoti i Madhërisëm, kthjellet mendja, qetësohet shpirti dhe udhëzohet njeriu në jetën e kësaj bote, është Kurani famëlar. Ky është libër i madh, libër i shenjtë, libër i sakt, libri i vetëm i cili i përmban fjalët dhe mesazhet e fundit të Zotit Madhërisëm dedikuar njerëzimit. Të nderuar dhe të respektuar vëllezër, duke pas parasysh rëndësinë dhe peshën që ka Kurani famëlar dhe respektin që ka në tokë dhe në qiell, edhe sot me lejen e Zotit të Madhërisëm në kuadër të temës Kurani, vlera dhe mesazhet e tij, do t'i them një 2-3 çështje të cilat mendoj se janë të rëndësishme për momentin. Të nderuar vëllezër, të flitet për Kuranin do të thotë të flitet për mesazhin përfundimtar që Zoti i Madhërisëm ja ka dedikuar njerëzimit në tokë. Të flitet për Kuranin do të thotë të flitet për një të vërtetë të pamohueshme, për një argument i cili shërben njeriu në jetën e kësaj bote dhe do t'i shërben edhe në rrugtimin e tij të gjatë deri në botën e përjetshme. Të flitet për Kuranin do të thotë të flitet për një hartë e cila e shpjegon rrugën në për cilën kalon njeriu, kalon jeta, kozmosi e kështu me radhë. Pra Kurani është libri i madh të dashur vëllezër. Është burim i dijes, është dritë mbi dritë, përmes të cilës reflekton jeta e njeriu në jetën e kësaj bote. Të dashur vëllezër, edhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilët e përjetonin zbritjen e Kuranit. Është interesant kjo çështje. Ata jetonin në kohën kur zbriste Kurani. Dhe shpesh herë Kurani famëlar i sfidonte në të kaluarën, sepse fliste për të kaluarën sikurse me pas qenë pejgamberi dëshmitar i asaj kohe. Pastaj fliste për gjendjen aktuale që kishin sahabët. Dhe ajo që është më interesant, Kurani i Kerimi fliste për të ardhmen, e që për ata në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte diçka e pakapshme. Imagjinone para 1400 vite me një natë si sot, në natën 27 e muajit Ramazan, zbret Kurani famëlar. Vëllezër, qindra e mia ajete në Kuran që kanë zbritur në atë kohë kanë folë për tashmën që ne po e përjetojmë sot. E ndoshta shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam s'kan pas as ide për rrjedhat shoqërore në për cilat ka më ardhur njeriu. A Kurani i Kerimi ka folë para 1400 vite. Dhe është transmetuar të dashur vëllezër në ngjarje. Dhe këtu e kam fillimin e temës. E transmeton Aliu radhiyallahu anhu një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe thot një ditë për ditëve Rasulullahi ka folë gjatë. Ka folë për të kaluarën dhe na u kriju përshtypje se sikurse ky njeri ka jetuar me ata para prak. Ka folë tha për Ademin, për Nuhin, për Musain, për Isain, për historitë e tyre sikurse me pas jetuar në kohën e tyre a distanca 1000 vjet dallim. Tha pastaj foli për gjendjen tonë aktuale. Tha sikurse me pas pa botën prej qyshit në qysh. Tha fliste për perandoritë e kujt diçka. Dhe pastaj tha filloi Rasulullahi me folë për të ardhmen. Shpjegoj se si do të duket jeta pas vdekjes së pejgamberit, çish do të rrugtoj njerëzit me dinamik për shpejtunin e jetës, do të ketë përplasje, do të ketë kështu ku diçka, derisa në fund i përshkruajtin e detaje gjithçka dhe fundin e botës. E tha Aliu, i thash ja Rasulullah, nëse situata ka kështu në të ardhmen, atëherë një pyetje shumë interesante edhe nevojshme, ejnë el makhraj, qysh do ta gjajnë rrugdaljen ato që vinë pas neve?
Që do ta njohin të vërtetën? Sepse po ardh ka deri me një shkallë njerëzimi sa që edhe vërteta po hum kanë mesin e njerëzve. Edhe e sakta po hum ka. E thash ja Rasulullah, që shkan me gjetë vërtetën njerëz? Atëherë na u përgjigj Rasulullah dhe kjo është argumenti i më sotshme. Na tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Kitabullah është libri i Allahut azza wa jall, argumenti atyre që dojnë me njoftë të vërtetën. Është libri i Zotit Madhrishëm. Kush lexon në të përfiton njohuri. Kush fol me të ka fol me të vërtetën. Kush udhëzohet me të është udhëzuar me të saktën. Kush kapet për të është kapur për të fuqishmën. Tha kjo është libri i Allahut, që do të jetë gjykues mes njerëzve. Do të jetë gjykues i kohës, sepse ka zbrit përfundimisht por t'i treguar njerëzimit cila është e vërteta. Dhe kjo vërtet do të mbijeton deri në ditën kur kthehet bota që ka qenë në fillim. Pra vëllezërit e dashur, ne jemi me fat që i takojmë kësaj feje. Dhe jemi me fat që e kemi libër udhërrëfyes Kur'anin famullar. Kontakti me të është siguri për neve. Leximi i fjalëve të tij është mesazh për jetën tonë. Është udhërrëfyes në të gjitha etapat në për cilat kalon njeriu në jetën e bote. Imagjinoni për një moment sikurse mos ishte libri i Allahut mesin tonë, si do duke kjo jetë. Dhe njerëzit çfarë besimi do të kishin? Kanë do ta kishin njohur për Zot. Njerëzit sikurse mos ishte dërguar Muhamedi alayhis salam dhe sikurse mos e kishte zbritur Kurani famullar. Pra ne jemi besimtar të një libri të saktë. Vëllezër të dashur, nëse ti dikuj ja shkruan një letër, sigurisht në fillim ja shkruan edhe emrin. Kur e merr Kurani Kerimin dhe e këshyr, ajeti i parë në Kur'an që ka zbritur është ajeti lexom sopa e kanë fjalën për karadhitja. Ajetin e parë që lexon në Kur'an, të parën ajet, Allahu thot dhalikel kitab. Kjo është libër. La raiba fi, s'ka dyshim në të. Hudan lil muttaqin, është udhëzues për ata që dojnë me njohë parimet e jetës. Pse ky mesazh në fillim të Kuranit? Sepse ka dashur m'ia bë me dije lexuesit Rabbul Alamini, që kur të përballesh me lexime ajete të ndryshme dhe s'ta merr mendja sepse njeriu ka një mendje të kufizuar, s'ta merr mendja po shka po flas, dorëzoju dhe besoj sepse ky po flet për të vërtetën. E pastaj mas ti ajeti vëllezër ku lexojmë për Kur'an në surët thella në Kur'an, shpesh herë na sfidon Kur'ani Kerimi, flet për gjëra që na as erë nuk marrin to, e as mendja sa merr që ekzistojnë. Dhe kthehemi në bazë dhe themi Allah të vërtetën e ke thonë ti. E ndoshta me kalimin e kohës vin njerëz dhe mund ta kuptojnë atë çka po fleti. Pra vëllezër të dashur, ky libër i madh. Njëri prej dietarëve, sepse ky libër nuk ka për kufizim. Të gjitha librat që shkruan këtë dunja kanë nocion. Kanë kufizim. I vetmi Kurani Kerimi s'ka kufizim. Sepse s'ka logjik që kufizon. S'ka logjik që e shtin në rreshta. Po për me kuptu për çka po bëhen fjalë, ka prej dietarëve që e kanë shkruar një formulë çka është Kurani. Çka është ky Kur'an? Sepse Zoti i Madhërisht herë i thot Kur'an, herë i thot kitab. Kur'ani është diçka që shkruhet. Kitab është diçka, Kur'ani është diçka që lexohet. Pe arabishtës, ka lexu. A kitab është diçka që shkruhet dhe madh në formë të librit. Pastaj mushaf diçka që shfletohet. Të janë emra të Kur'anit Kerimit. Po flasim shkurt për një definicion dhe nalmi pak të mrekullia e tij. Vëllezër të dashur, për me kuptu për çka po bën fjalë, e kanë përkufizuar Kur'anin në 2-3 fjalë. Ka thonë el-Kur'an, Kur'ani është kelamullah, fjalë e Zotit Madhërisht. I zbritur te pejgamberi Muhammed përmes melekut Xhibril, me leximin e së cilit adhurohet Allahu Azza wa Jall, dhe kjo është mrekulli e përjetshme deri në ditën e gjykimit. Të gjithë pejgamberët që kanë jetuar para Muhammedit e kanë një mrekulli.
Dhe me vdekjen e tyre ka përfunduar mrekullia e tyre. I vetmi që s'ka përfunduar mrekullia pas vdekjes së pejgamberit është Kurani famëlar. E vetmja mrekulli e cila nuk ka vdek me pejgamberin ka mbet gjallë është Kurani famëlar. E çka është kjo mrekulli? Çka nuk kupton mrekulli? Mu'xhize në arabisht ka kuptimin diçka që askush s'u e ban për zdyt. Edhe s'u e kopjon, s'u e falsifikon. A ka mundësinë ai kush me fol për 2000 vjet të ardhshme dhe me qellush ka ndodhur në detaje? S'ka. A ka ne kush që flet me saktësi për të kaluarën? Askush. A ka mundësinë ai kush që flet për të padukshmën, edhe me përshkruaj ç'është është? Askush. Pra pse është Kurani mu'xhize mrekulli? Sepse ata që e ka përshkruar Kurani Kerimi, veç i do ta fat kohor njeriu. Dhe me ar nivelin e duhur çfarë ka përmend Kurani famëlar. Pra vëllezër të dashur, Kurani është mrekulli e përjetshme, e cila ka mbetë deri në ditën e gjykimit. Siç ka thonë një ditë për ditëve Omeri radhiyallahu anhu, mas vdekjes së pejgamberit alayhisalam, sepse pat prej shokëve të pejgamberit që menduan se pejgamberi nuk vdes. Edhe kur vdiq pejgamberi alayhisalam, njëri prej tyre ishte Omeri, ai cili nuk pajtonte me vdekjen e pejgamberit. Derisa Ebu Bekri ja lexoi jetën Kur'an që Allah e pat paralemru pejgamberin se ty të ka ardhur fundi. Edhe ti do vdes. Edhe Allah i tha në Kur'an për Muhammedin, e Muhammedi alayhisalam është njeri sikurse ju, edhe ky vdes. Por përmbani asaj që ka ardhur. Dhe kur ja lexoi këtë ajet Ebu Bekri Omerit, Omeri u qetësu. Dhe pastaj Ebu Bekri tha, o ju njerëz, tha nëse pejgamberi ka vdek, tha Kurani Kerimi është gjallë mesin tonë. Nëse Resulullah e ka komuniku shpalljen dhe e ka përfundu misionin, ajo që mbetet për gjithmonë në tokë është Kurani famëlar. E kjo është libri i cili mëson rrugën për te Zoti i Madhreshëm. Të dashur vëllezër, një dietar i madh, edhe çuditërisht jeta e tij është e çuditshme. Ka qenë prej neuropsikiatra më të fortë të Egjiptit. Edhe në fillim të karrierës së tij nuk ka pas në far afërsie të madhe me Kur'anin. E pastaj ka jeta fundit, i 25 vite po shkruan ai vet, ju ka qas Kurani Kerimin studime dhe e ka sqaruar Kur'anin në aspektin psikologjik. Ai ka një fjalë shumë interesant. E ka një fjalë shumë interesant dhe i thot njerëzve, nëse je sëmur dhe ke shpresat, lexoj Kur'anin dhe ke me pa historinë tënde të dëmshme në Kur'an. Nëse je i pasur edhe të ka mashtru pasuria, lexoj Kur'anin Kerimin dhe sheh historinë tënde dhe të atyre që i fundos keq pasuria në jetën e bote. Nëse je i dishëm, lexoj Kur'anin dhe këshire sa i padishëm je, sepse ai të shotit në për analet jetës e ti fare se merr vesh për çfarë po flet. Dhe kupton se wa fawqa li kulli dhi ilmin alim, i gjithdijshëm vetëm Allahu subhanahu wa taala. Thot nëse je i drejt, po të lexoje Kur'anin Kerimin dhe gjan historinë tënde për drejtsinë tënde. Dhe vazhdon deri në pafundësi me argumente. Dhe në fund thot nuk ka njeri që jeton në tokë, edhe nëse janë 6-7 miliard, e që s'kan me gjetë historinë e vetë në librin e Allahut xhallahu ala. Pra kush e lexon vëllezër nuk dëshpërohet. Kush e lexon përfiton. Kush i përmbahet është i sigurt në rrugën e jetës. Sepse në këtë dunja të dashur vëllezër, mund të krijojmë rrugë të shumta, të gjitha janë zhgënjyese. Rruga e saktë vetëm rruga që e ka hartuar Allahu dhe ka shpjeguar përmes Kur'anit Kerimit. Dhe këtu po e përfundoj me një argument që transmeton njëri prej shokëve të pejgamberit, e kanë thujt Abu Dharr dhe ka qenë prej sahabëve të dijshëm. Tha një ditë prej ditëve i thash ja Rasulullah, ma jep një këshill me cilën i tejkaloj situatat e jetës. Edhe e gjej rrugën e dur, edhe mbështetem, edhe ngushëllohem, edhe udhëzohem, edhe fuqizohem. A di çka më tha Rasulullah? Tha alejke bi tilawati al-Quran. Tha kapu fort për Kur'anin Kerimin.
Sa herë që të përmbledhin valët e jetës, sa herë që të pamundsohet e vërteta në jetën e bote, ktheju librit të Allahut Azza wa Jall, sepse kjo është harta e jetës. Dhe të gjitha sfidat e jetës përfundojnë mbrana kopertinave të tij. Pra vëllezër, lexoni Kur'anin famëlart. Lexoni librin e Allahut Azza wa Jall. Mos i lejoni të tjerë të flasin për një libër që s'kan kompetencë për atë çështje. Mos lejoni të tjerë të propagandojnë për këtë libër kur ti e ke në shtëpi dhe lexon rresh pas rreshti. Sepse edhe duke lexuar përfiton sevape, por mbi të gjitha e mëson të vërtetën. Dhe thash një ditë dhe po përsëriti, betejën më të madhe ka propaganda që shmja hek njerëzve Kur'anin për dorës, që të mos e kuptojnë të vërtetën. E pastaj kur se kupton ti të vërtetën e fesë tane, në automatike kemi devijuar në rrugën e jetës. Kemi kriju verzione të jetës që ti mendon se janë të sakta, por realisht nuk janë të sakta. Sepse s'ka verzion tjetër përveç asaj që ka shkruar dhe ka përcaktuar Zoti i Madhëshëm. Dhe po e mbyllim për motiv me një rast, vëllezër, e lexova një shkrim, një testament ja paskalon baba fëmijëve të vet. E mbani përshtypje kjo shumë. Pas vdekjes, ju e dini, pas vdekjes së prindit, çelet kutia e trashëgimisë në Islam. Janë 3 lloje, kjo është temë juridike. Edhe te kanë mbledh aty në familje djemt, vajzat, ku e diçka me këshyr trashëgimin e babës. Dhe baba e paskashu vesh një letër me 2 rreshta. Pas ka thonë, o ju bitë dhe bijat e mia, nëse e doni të vërtetën, aja gjindet në Kur'an. E nëse më pyetni cili ka qenë raport jam me këtë libër, po ja shpjegoj tashmë si kam shku te Zoti. Thot 60 vjet kam jetuar në çet shtëpi, e 60 vjet për çdo ditë kam bëhat me Kur'anin e Kerimin që të dhom. Thot nëse e doni trashëgimin e babës, të kujdesni për librin e Allahut Azza wa Jall. Sa i që kujdesi për librin e Allahut në këtë dunja, do të jetë Kur'ani i Kerimit dëshmitar për ta në botën e përjetshme. Vëllezër, jemi në muajin e Kur'anit të Kerimit, rini e dashur. Kur ktheheni në shtëpi, merre Kur'anin e Kerimin në raftin e librave tua. Lexoje sepse i vetmi libër i sakt që të don më shumë se ti vetveten në librin e Allahut Azza wa Jall. I vetmi libër i cili të thret në hak dhe të shpjegon kush je ti dhe të përballë para pasqyrës reale, është libri i Allahut Xhalla Wala. Zoti i Madhërisht na e bëft risk leximin dhe kuptimin e tij dhe e bëft Kur'anin e Kerimin dëshmitar për neve këtë botën tjetër. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Al-Fatiha.